Ta mbaja, se si situatë nuk isha në favorin të, nuk më pëlqente loja. Si person të doja, edhe nuk e ndaja do të vija kundra, edhe të vija kundra për lojën, por si person të dua. Orgeta, në rregull je, unë se kam. Shumë e vështirë. Ajo me Luizin që ma ka pyet një 7 herë, ajo ka dikë jashtë, ajo ka. Dhe më vuri me një lloj sikleti, sepse dhe ju disa herë shpesh herë qeshni, jo qeshni, po kur një person, siç ndodhi mbrëm me Rogertin që tha për babin në burg, kështu që të vjen një moment diçka qesharake që tho, pff, nuk e di, distinto më erdhi. E kuptoj. Edhe i thash jo, për Zotin thash, të betohem se nuk kanë dalë gjitha, ka qenë dhe një pjesë e dhoma rrëfimit, që unë i kam thash Luiz për Zotin, unë e di kështu, ama ti që po më thu ka diçka, nuk e di, thash, shko pyte, unë nuk mund të vej dorën zjarr, se dal unë gënjeshtar.